Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit RE, po i japim lajmet, lajme si zakonisht do të fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë nga rajoni jonë. Do me thënja shumë e madhe ekonomike e kurbeqarëve dhe mërgimtarëve është një argument i sigurt për komunën tonë. Këtë fakte e vërteton edhe mërgimtari Dibran që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Selahudin Erbeli, i cili vazhdon një numër të madh të donacioneve para së gjithash me aktivitete humanitare. Dje në spitalin e përgjithshëm të Dibrës, arriti donacioni me pajisje dhe aparatura adekuate me vlerë prej mbi 35.000 dollar. Donacioni i cili arriti nga Amerika nga mërgimtari Selahudin Erbeli e pranoi drejtori i spitalit Baki Alili. Drejtori Alili falimnderoi përzemërsisht për këtë donacion të vlefshëm dhe tha se donacioni është i mirësjardhur për këtë institucion shëndetësor si dhe për banorët e Dibrës. Drejtor, spitali juaj sot fitoi një donacion i cili donacion është shumë i mirësjardhur dhe besoj se do t'i plotësoj shumë nevojat e të gjithë qytetarëve Dibran. Ju lutem më konkretisht na tregoni mbi këtë donacion. Të nderuar qytetar Dibran, sot spitali Dibrës pranon një donacion nga Margata Dibrane, e cila jeton dhe vepron në Amerikë, gjithsesi nga Selahudin Erbeli, ku ndihmës na ka dhënë edhe Fisni Kambari. Është një donacion mbi 34.000 dollarë, me këtë kuptohet se vëllezërit tonë në Amerikë e duan Dibrën. Ashtu që në këtë donacion përfshihen një eho aparat portabël, një ndër aparatet më të sofistikuara, që disponon me 3 sonde, atë sondën për kardiologji, sondën për abdomen, si dhe atë ginekologjike. Në mesin e këtive kemi e plus EKG, kemi aparat për matjen e tensionit, jenë aparat të sofistikuara, stabil, që rinë, jenë 5 aparate, mande kemi infuzomat, si dhe krevet elektrik, jenë afro 15 krevetë, në mesin e të cilve kemi e plus të pajisura me qarqaf, me jastëk, me batania kryve. Mendoj se kjo donacioni që është për spitalin e Dibrës, besoj se të ngre nivelin e shërbimeve shëndetësore më kualitative si dhe më cilësore. Në ngelen për së fundi që të përshëndesin zotin Erbeli për kontributin që dha për spitalin e Dibrës, të urojmë shëndet dhe gjithë mirë në jetë. Me të vërtet është një respekt të institucionit tonë që na e bëni zoti Erbeli. Të shpresojmë se në të ardhmen edhe mërgimtarët të tjerë do të ndjekin rrugën e zotrit Erbeli, pasi me të vërtet spitali ka nevoj për përkrahin e të gjithve. Nevoj është për herë, mi përmbi të gjitha, Dibra ka nevoj. Dibra e duam dhe Dibra në data shetë, sidomos çështjen e shërbimeve shëndetësore, sa të mund të ngrem, pasi kohën e fundit kemi një prurje të mjekve të praksë përgjishme, si që ofte nga fakulteti i mjekësisë të Tetovës, Shkupit, Prishtinës, Tiranës. Besoj se edhe këto, së shpeti, këto kolegë, do bëtë pranime ative dhe do t'i përsëri për në specializime. Donacionin e dorëzoi antari familjes së donatorit Erbeli, Fisni Kambari. Ai tha se para se të dërgohej donacioni, kishim kontakte me udhëheqësinë e spitalit për të vërtetuar se cilat janë nevojat e këtij institucioni shëndetësor. Ambari shtoi se pas mendimit të marrë nga drejtoria për nevojat e spitalit, u realizua edhe donacioni sot. Zotri Fisnik, ju jeni njëri ndër ata që është bërë shkas për këtë donacion, edhe pse financimi është i tjetër kujt, por është shkaku ai që është më kryesori. I falenderojmë në emër të ekipit dhe gjithë Dibranëve zotrit Erbeli. Juve si nipi i tij, çfarë na thoni për këtë donacion? Për këtë donacion i fal si në përfaqësues i familjes Erbeli, i falenderojmë shumë, domethënë dajës dhe të gjithë Dibranëve dhe Zotit i falenderojmë që na ka dhënë mundësinë që nëpërmjet të mirave të tij të mundohemi dhe të ndihmojmë njerëzve në nevojë dhe spitalit dhe gjithë qytetarëve që të shërbehen sa më mirë me këtë aparatet sa më sofistikuara që i arrin në këtë moment. Zotri Ambari, jo vetëm në spitalin e përgjithshëm, zotri Erbeli ndihmon edhe në përshkolla, pasi të gjithë kemi fëmijë në përshkolla dhe është një kënaqësi që shpeshherë dëgjojmë emrin dhe mbiemrin e zotri Erbelit. Por ju jeni ai që e drejtoni për këto donacione që janë mjaft efektive. Keni në plan edhe donacione të tjera, shpresoj. Po, ne me i fjallë në bisedimet me dajen, se ai duhet të jetë për momentin, zotri Erbeli, mirë po për shkak të obligimeve të ti, në më thanë, ditët në vijim do të ketë edhe disa donacione tjera,
bisedohet për një bagir për regullimin e mbeturinave atje të vendi ku hudhe mbeturinat. Në më thanë, mbrenda 2 muajve të të vijë edhe një bagir dhe bisedohet për një riparim të ujësillësit të Dibrës, e cilja do të arrijet në muajin tetor. Për ndryshe, Erbeli në kontinuitet për donacione disa vite si në institucionet arsimore, ashtu edhe në sferën humanitare. Kryetari i komunës Mavrov Rostush Medat Kurtoski pati takim me konsullin e tij të vendit ton, Muhamet Rakipi, në qytetin Mestre në Itali. Në takimin morën pjesë edhe përfaqësues të shoqatës Diaspora e Skudrinjës dhe u bisedua rreth dhënies së shërbimeve konsulare të kurbeqarëve në pjesën veriore të Italisë, respektivisht rajonit të Venetos, ku ka një numër të madh të kurbeqarëve nga komuna Dibër, Qendëzhub dhe Mavrov Rostush. Në këtë takim, konsulli Rakipi informoi kryetarin e komunës se ekipi konsullor i Mestres do të jetë për shërbime konsulare edhe në qytetin Vidor, ku jeton një numër i madh i kurbeqarëve nga fshatrat e Rekës, Zhirovnicës, Rostushi, Veliborda, Skudrinja e të tjerë. Kryetari Medal Kurtoski ka informuar se mbi 65% e popullatës në këtë komunë sot punon dhe jeton në shtetet e Unionit Evropian. Bashkëpunimi i shoqatës së Dibranëve që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Tiranë ishte tema qendrore e takimit të djeshëm që u mbajt me kryetarin të shoqatës së Dibranëve në Amerikë, Dashnor Miftari, dhe kryetarin të shoqatës së Dibranëve në Tiranë, Bujar Kapexhiu. Miret vesht se është të biseduar për vazhdimin e bashkëpunimit në gjithë sferat e veçmas në sferën e kulturës. Në takim ishte i pranishëm edhe ekipi i skenaristëve dhe kinematografisë të njohur shqiptare nga Shqipëria. Përfaqësuesit e të dy shoqatave kishin takime edhe me investitorin e banjave të Dibrës, Mexhit Çapa. Komuna Qendëzhub vazhdon të ballafaquhet me problemin e parkingut. Problemi veçmas paraqitet gjatë sezonit veror, kur në Velindje arri një numër i madh i kurbeqarëve. Parkingu që poseton komuna Qendëzhub, ajo është në qendër të komunës, është i vogël për të plotësuar nevojat për parking që kanë ardhur kurbeqarët me automjetet e tyre. Në udhëheqësin e komunës thonë se po ndërmerren aktivitete që sipërfaqja e parkingut të zgjerohet edhe më shumë. Në këtë komunë ku mbi 70% e popullatës është në kurbet, me automjetet e veta nga Italia, Zvicra, Gjermania, Slovenia dhe shtetet e tjera arrin një numër i madh i kurbeqarëve. Këto ishin më të reja nga rajoni jone. Lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Armata e Republikës së Maqedonisë së Veriut nga dje në radhët e saj ka 125 ushtarë të rinj profesionist. Ky është grupi i parë i pranuar nga dy të planifikuarit për këtë vit, ndërka që vitin e kaluar u pranuan 373 sosh njohto me eta.mk. Në ceremoninë në kazermën e Velesit, Alekso Demniovski, Bauman, Ministja për mbrojtjen Ratmila Sheqerinska tha se me pranimin e këtyre 125 ushtarëve profesionist, po rinovohet përbërja e ushtrisë dhe gjithashtu po krijohet dhe brezi i ri i cili do e përfaqësoj Maqedoninë e Veriut në aliancën më të fuqishme ushtarako-politike në ditën e sotme të NATO-s. Në këto dy vende nga njëra anë kemi punuar për antarësimin e vendit në NATO, por edhe në anën tjetër nuk e kemi harruar armatën tor. Për këtë arsye kemi arritur këtë vit të sigurojmë buxhetin më të madh për armatën. Gjithashtu kemi arritur që të irisim rrogat dy vite të resht dhe njashtu të pranojmë ushtarët të ri në armatën si vitin e kaluar, ashtu edhe këtë vit, shtoi Sheqerinska. Ministja e Punëve dhe Politikës Sociale me përkushtim punon në zgjerimin e kapaciteteve të kopshteve dhe qertheve për fëmijë në vend dhe në përmirësimin e cilësisë së arsimit parashkollor. Për momentin po ndërtohen dhe pajisjet 8 të reja, ndërsa përgatitet ndërtimi edhe i 35 objekteve, janë gjithse 43 objekte të reja për kopshte dhe qerdhe në gjithë territorin e shtetit, bën të ditur MPPPS-ja.
Përpjekja e tyre, siç theksojnë në kumtes, është që përfshirja e fëmijëve në arsim parashkollor të arrisin për 50%. Në dy vitet e fundit ka hapur 24 objekte të reja, me çfarë janë siguruar 1272 vende shtesë. Si vjet për këtë destinim, bën të ditur ka ndarë 300% të buxhet më të madh nga viti i kaluar, ndërsa në qerdhet dhe kopshtet të reja do të ndërtohen edhe përmes programit të Bankës Botërore, që është rreth 15 milionë euro. Siç njoftojnë nëpër AIM nga Drejtoria për Libra AM, tashmë shtetësia e certifikatës së të lindurve, të kororozuarve dhe të vdekurve do të jetë Maqedonas, qytetar i Republikës së Veriut. Sipas neni 2 alinea 3 nga ligji kushtetues për zbatimin e amandamenteve prej 33 deri në 37 nga Këshilli i Republikës së Maqedonisë së Veriut, në grafë shtetësia të certifikatat e lindura, të kororizuarva, të vdekurve, të dhëna para dhe pas hyrjes së fuqi të marrëveshjes përfundimtare mes Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Republikës së Greqisë, duhet të shkruhet. Maqedonase, qytetari i Republikës së Maqedonisë së Veriut, thuhet në kumtesën e drejtorisë për librat A. Shikues të respektuar, këto ishin lajme që i kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.